mirë, jemi rikthyer në studio, pasi kemi ndjekur një këngë e do shkojmë në këngën e balet në këto momente. Një histori suksesi e një histori me një çmim të merituar nga balerina jonë Adela Muçollari në skenën italiane. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjeta. Kënaqësi t'ju kemi. Ju keni triumfuar në Itali, një tjetër sukses për prima balerinën shqiptare Adela Muçollari. Ajo shkëlqeu në skenën e teatrit Serre, ku vlerësua me çmimin Premio Eccellenze artistica. Po. Që do të thotë? Që do të thotë është një çmim tjetër në karrierën time, është një çmim shumë i rëndësishëm, sepse flet për anën artistike, për performancën artistike, për performancat e mia të repertorit dhe performancën që unë pata me datë 2 në teatrin në Asti, dhe sigurisht që është një kulm tjetër në një karrierë, sepse është një vlerësim ndryshe nga ato të tjera që Adela ka marrë ose Adela ka fituar, sepse është për performancën artistike që plotëson figurën e një artisti dhe ishte në momentin e duhur. Në kohën e duhur, fantastike. Është diçka që padyshim të bën të ndjesh mirë, edhe sidomos për ju kur jeni gjithmonë në garë me veten e shohun, pastaj në garë me të tjerë, është gjithmonë ai ritmi që duhet të ruajtur. Nuk keni qenë vetëm, ka patur edhe sigurisht shumë emra të tjerë, ndërto ka patur edhe emra shqiptarë, sikurse është dhe rasti i Kleti Kadiut. Patjetër. Si ishte? Të ndash skenën me një shqiptar tjetër është një emocion akoma i veçantë, sepse mendoj që shqiptarët janë kudo dhe janë ambasadorët më të mirë të artit shqiptar. Edhe të isha në krah me Kletin, ishte shumë mirë sepse vija nga një çmim më përpara që kisha ndarë skenën me Ambetën, dhe ndërkohë tani isha me Kletin dhe duket ai flamuri shqiptar është gjithmonë në çdo çmime të rëndësishme në Itali dhe është akoma më shumë vlerësim dhe më kënaqësi kur e merr. Dhe aq më tepër kur je në krah të figurave shumë të mëdha, siç është Kleti Kadiu, që është një ndër artistët tanë më të mirë, por sigurisht në atë skenë ishin edhe balerinë të tjerë, siç ishin balerinë nga teatri i Kubës, ishin balerinë nga teatri i Hong Kongut. Pra ishte vërtet një skenë dinjitoze me artistë që vërtet ty të mbushet shpirti plot me kuptimin e plot të fjalës. Adel, një balerinë profesioniste, por jo vetëm, duhet të ketë një trup perfekt në formë. Tani, a ka mundësi të na zbuloni sekretin se si e mbani veten kaq fort, keni shumë forcë, bëni ato lëvizjet, atë sperkatën e madhe. E dija që nuk do më lejonte të bëja një kompliment në program. Ja, ishte momenti që ta bëja unë këtë komplimentin, ma mori kolegja. Po megjithatë pyetja vlen. Mere nga dyshja. Nga dyshja, okej. Gjithsesi, unë është profesioni ynë, që kështu neve jemi rritur, jemi trajnuar për të pasur këtë trupin, vazhdojmë stërvitemi gjithkohon për të pasur këtë trupin dhe sigurisht që pamja jonë, fiziku jonë është kur e fjala jetës tonë, siç është dhe puna juaj si gazetar, që kështu profesioni im, puna ime do që unë t'jem në perfekcion. Dhe siç edhe ju e thatë, neve kemi gjithmonë një garë me veten. Edhe Adela është vërtet që ka një garë me veten dhe një sfidë me veten dhe sa arrin një pik, fillon të gjej një pik tjetër se ku do të shkoj më pas. Që kështu trajnimi është gjë më e rëndësishme për fizikun tonë. Përveç stërvitjeve që ju bëni, për diskutim që është shumë e rëndësishme dhe fal stërvitjes jemi sot me çmime edhe të fituara në skena prestigjioze. Po, ka ndonjë dietë ushqimore, çfarë hani juve? Çfarë pini? Sigurisht që neve kemi trajtim ushqimor, sepse është një gjë shumë e rëndësishme dhe trajtimi ushqimor, sepse në bazë të trajtimit ushqimor ne jemi kjo çka jemi, sepse aq më tepër që ne stërvitemi, duhet të marrim ato kaloritë e duhura. Me thënë, çdo gjë është e llogaritur. Neve kemi një dietë strikte, atë dietën e ndjekim, flejmë ato orë gjumet e sakta. Tashmë Adela nuk flenë më si dikur, sepse kujdesen për djalin, por që Ajajaj, për djalin the? Po. Je një nën? Unë kam një djalë 2 vjeç. 2 vjeç? Kam një mrekulli 2 vjeç, po. Do me thënë jam edhe femër, edhe grua, edhe mami, edhe është të gjitha këto komponentët bashkë, pastaj krijojnë atë Adelën që merr satisfaksione. E nëse ne për shembull ndalemi në gjithë rrugëtimin tuaj që keni pasur profesional deri më tani, që për hir të së vërtetës janë jo pak kohë, nëse do të përzindit një moment të veçantë, një rol, një eksperiencë, kjo do të distanconi. Ka një që vërtet e ndjeni shumë?
Në fakt, mendoj që çdo eksperiencë ka të satisfaksionin e vetë. Çdo eksperiencë, çdo pikë e karrierës time ka një shenjë në jetën time. Edhe nuk do doja ta veçoja në asnjë moment, sepse të gjithë momentet e jetës time kanë gjërat e bukura, kanë gjërat që Adela do t'i mbajtë për gjithë jetën, dhe mendoj që të gjitha këto hapat kanë bërë që unë të eci më përpara, dhe duke pasur le të themi një rrugë shumë të gjatë, mendoj që janë të gjitha të gjërat që shënohen në jetën tënde dhe janë ato çelësat e bukur të jetës tënde që ti i ke gjithmonë aty për të rikthyer dhe për të rikujtuar, dhe nuk kam pse të ndaj një copës të vogël për të thënë që ky është momenti im më i bukur. Unë mendoj që gjithë momentet janë më të bukura, gjithë momentet unë i shijoj, i përjetoj dhe i marr më të mirën momentit. Dhe sa mirë, sepse kështu i ruan të gjitha ato eksperiencat e mira që mund të jenë. Okej, ne kishim disa pamje që regjia mund të na ndihmojë sërish, ti shohim që po i jepnim edhe pak sekonda më parë për të komentuar së bashku. Këto janë foto të ndryshme nga aktivitetet. Po, këto janë fotot e datës 2 dhe datës 3 që unë interpretova në Itali. Sigurisht që do të veçoj edhe prezencën dhe çmimin që mori dhe drejtoresha e teatrit të Romës, Eleonora Bagnato, e cila është një ndër figurat më të shuara të baletit, sepse është një ndër Eloitët e baletit. Kjo është performanca e datës 3, që unë mora çmimin, këtu jam me Angelon. Ky është baleti Giselle, që është ndër ato baletet e mia të preferuara, ato baletet që Adela si shkojnë në stilet e Adelës. Ndërsa pjesa tjetër janë në klasat dhe stage-et që unë jap në Itali. Me dhe një gjë shumë e gjerë nga Adela, me pak foto. Gjithashtu, jemi shumë kurios të dim, çfarë emocioni dhe si është ndash skenën me vllajën, të dy primo balerinë? Tashmë është si familje. Do me thënë, të ndash skenën me Angelon është një gjë shumë komode, sepse është pjesa jote, është gjysma jote. Ne mjafton një shikim, e kuptojmë njëri tjetrin në detaje. Është gjëja më e bukur, unë kam fatin, sepse jo të gjithë mund ta kenë këtë fat që mund të ndajnë punën, skenën me familjarët. Unë kam fatin që ta ndaj me Angelon, edhe pse jo mund veçoj edhe pjesët më të bukura të karrierës time, unë i kam ndarë në skenë me Angelon. Tani, duke patur si dy pjesëtar, po themi, apo ndoshta dhe më shumë, se pastaj bën dhe partneri, duke qenë gjithë kohës që komunikohet, vllai, çdo pjesëtar i familjes, unë për shumë personalisht në profesionin tim e shoh si profesionist ata të medias se ti flet gjatë gjithë kohës. E ndjen këtë gjë si një po themi këshillë ose dëshire për ta trashëguar si profesion tek djali të vijë gjithçka natyrshëm? Është kjo një lloj dëshire e fshehur ose jo dha që fshehur në fakt, ndoshta? Në fakt nuk e kam menduar, sepse sot që jam nën, mendoj që do të ndjek dëshirën që ka Lukasi, jo dëshirat e mia ti realizoj tek Lukasi, sepse në radhë të parë duhet të dëgjojmë fëmijën dhe çfarë dëshirash ka ai. Sigurisht që unë do të investoj në pasionet përpara që ai të kuptojë dhe do ta drejtoj. Por zgjidhja do të jetë e tij në fund. Nuk ka pse të ketë një mami balerinë dhe të bëhet balerinë, ose Eltoni dëshiron që ai të bëhet futbollist dhe dëshiron dhe të bëhet siç dëshiron babi. Unë do ta investoj deri në maksimumin tim dhe pastaj do të jetë zgjedhja e tij për të bërë karrierën, për të bërë emrin dhe drejtimin që ai dëshiron. Jeni më aktive tani në balet, apo tani që ka ardhur djali në jetë, që ju ka dhënë më shumë spunto, më shumë dëshirë për të luftuar, për të fituar, për qenë e para? Unë kam një balancë shumë të mirë me veten, me veten personale në kuptimin e jetës, sepse puna është punë, profesioni është profesion, por familja është mbi gjithçka, edhe unë kam një familje shumë të shëndetshme, kam një familje të ngritur me shumë dashuri, dhe është një familje që mbasi mbaroj punën, është ajo që më pret, edhe më mbush dhe fillon dita, aty fillon nga fillimi. Lukasi është fjala kryesore në jetën time, dhe kam gjetur atë balancën që t'i bëj të gjitha. Edhe kjo është gjëja më e bukur që po përjetoj tashmë, që po i shijoj të gjitha, dhe fakti që ata, Eltoni dhe Lukasi më mbështesin, janë gjithmonë pas skenës tashmë dhe pas kuintave, edhe kjo është gjëja më fantastike. Vjen djali e shikon mamin gjatë provave, se gjatë shfaqjeve kryesore e kuptuam që vjen bashkë me Eltonin. Po, vjen gjatë shfaqjeve, vjen gjatë provave, ai është gjithmonë me mua, edhe është një gjë e mrekullueshme. Për çfarë të kritikon më shumë Eltoni, Adel? Nuk është se më kritikon, ai më mirë kupton, sepse mund të them që unë jam një natyrë shumë energjike, edhe ai është i vetmi që mund më uli,
me këmbë në tokë, sepse vetëm nuk ndaloj kur, por jo, nuk është se më kritikon, ai është një mbështetje shumë e madhe në jetën time. Nëse do të ktheshe pas, e padyshim duke qenë në rast suksesi, sigurisht që nuk është se të shkon ende në mend thua ta lësh ose të mos ishe përfshirë fare në këtë rrugëtim. Por unë them në një kthim pas, ndoshta në ndonjë dëshirë tjetër të fshehur, ku do ta shije veten? Sot mendoj që do të kisha bërë të njëjtën rrugë. Të njëjtën rrugtim, edhe pse ka qenë i vështirë, sepse neve flasim gjithmonë për sukseset, por pas një suksesi të madh, sigurisht që është një lodhje shumë e madhe, është një punë shumë e madhe, është një investim që Adela ka bën për ditë, lufton për ditë për të pasur atë suksesin, por do të bëja të njëjtën rrugë, sepse ky rrugtim më ka rritur, ky rrugtim më ka bërë sot kjo që jam, ky rrugtim më ka bërë të ndihem shumë femër, shumë e fortë, edhe nuk do t'i ndryshoja asgjë këtij rrugtimi. Shon, si aksesor varse, kemi një varse mam. Është për të ka dhuruar djali apo është dedikim për nënën tënde? Jo, është një dhuratë e marrë nga Eltoni. Nga Eltoni. Po, që më ka dhuruar Lukasi në këtë komplet. Po, është një dhuratë shumë e veçantë për mua edhe të varsin e mbaj shpesh. Sot është 8 marsi, ndaj e bëra këtë lidhje në dita e femrës e gruas. Si e shikoni, një ditë festive apo një ditë proteste për femrën shqiptare? Unë mendoj që kur flitet për femrën, ka fest, sepse femra sjell jetë. Unë mendoj që të gjithë ne këtu sot jemi të ardhur nga një femër, edhe më mirë se ç'është ti jesh femër, jo për meshkuj, sepse unë jam nënë e një mashkulli, por femra është ajo që fal jetën, është ajo që dhuron dashurinë, është ajo që ty të krijon dhe mendoj që është gjëja më e bukur dhe sot femra duhet ta shijojnë dhe femra duhet të luftojnë për të drejtat e tyre. Po ju bëj një surprizë, por erdha të uroj 8 marsin, si fillim po ja jap ju të respektojmë të ftuarit, gëzuar, dhe dje kishit dhe ditëlindje. Faleminderit. Urime shumë. Urime shumë, Adela. Faleminderit, Shqipe, faleminderit. Nuk që nga për mua, mos. Se për ty nuk kemi, nuk është dita jote sot. Hajde, mi kemi për vonën, gëzuar 8 marsin. Faleminderit nga zemra, faleminderit stafit të Radio Televizionit Shqiptar që sot na ka kujtuar me lule. Dhe ti ke bërë një punë të shkëlqyer sot. Faleminderit. Si u ndjen vajzat tona të Radio Televizionit Shqiptar që shumë të lumtura. Ju pëlqeu surpriza sot. Ju pëlqeu. Misioni kryer me sukses. Komplimente Shqipe. Gëzuar Shqipe, gëzuar të ti zemër. Faleminderit. Edhe faleminderit shumë për gjithë këtë punë të bukur që po bën. Tani largo nga studio se kemi ca punë tona. Jo, më vjen shumë keq, por do riktu me ju. Do ta bësh ti Shqipe mbylljen? Po, do ta mbyllim bashkë. Hajde. Pyetjen e fundit për Adelën patjetër, e pastaj të vijosh mbylljen, se nuk mund ta përcjellim të ftuarin kështu pa një mesazh. Po. Mesazhi që do jepni ju për të gjitha zonjat, gratë, vajzat për 8 marsin. Një mesazh, do të jepja një mesazh që çdo femër duhet luftoj për veten, nuk duhet të heqë dorë nga vetja, nga dëshirat, nga pasionet edhe nga ajo të qenurit vetvetja. Adela, ishe kënaqësi të kishim në studio, e gëzuar ditëlindjen, sepse e keni pasur ditë tani, na i zbuloi Shqipja se merret me këtë sektorin e surprizave. Kemi Shqipen për të tilla sektor. Kënaqësi shumë që të patëm, e komplimente në të gjitha format e rrugëtimit deri në këtë çast. Profesional sigurisht së pari, por edhe ai familjar është fantastik se të kesh një fëmijë dhe të kujdesesh në përditshmëri, unë të kuptoj më së miri. Kështu që komplimente dhe ju urojmë gjithë mirat. Krenare shumë për ty, ëh? Edhe forca, rëmbet të tjera çmime, na bëj të ndihemi krenar. Shqipe, Shqipërinë tonë të dashur. Kamera jote është përballë. Po. Jo, do ta mbyllim bashkë të tre. Bashkë. Okej. Ju nuk e dini, po doja u them unë tani, okej, se kemi dhe Ermal Vakën, okej. Po më shumë jemi femra në stafin tonë. Po. Forca e gruas. Përshëndesim edhe një herë vajzat tona të stafit Mirëmëngjesi Shqipëri, Marcelën, Shqipen dhe pa diskutim edhe Valbonën. Valbona është kolegja jonë tjetër, e cila merret me përgatitjen e programit bashkë me vajzave tona e gjithë si staf. Faleminderit shumë që jeni vajza të forta, fisnike dhe mbi të gjitha shumë punëtore. Gëzuar. Gëzuar gjitha nënave në çdo cep të botës, gëzuar femrës,
Ves, më ngele gjë tjetër. Vetë se të na jepësh fjalën. Kjo është e fundit fare njëherë që duhet me patjetër se nuk ja dham Shqipës. Ftuam Shqipen, por nuk i dham fjalën. Faleminderit. Kaq, faleminderit për të gjitha dhe të gjithë juve. Tek Shqipja. Po tani do ta bëj dhe unë një urim për të gjitha gratë, zonjat, vajzat. Ju uroj gëzuar 8 marsin, të qëndrojnë të forta sepse pa gratë nuk ka jetë. Janë gjithçka për ne, kështu që do ja dalin dhe do arrin që të kenë të drejtat e tyre. Janë më të mirat. Dashurmiq, moderatorja e re e programit Mirëmëngjesi Shqipëri. Gëzuar! Mirupafshim! Javën e ardhshme, deri atëherë qëndroni mirë dhe pozitiv. Mirupafshim. Mirupafshim.